A përbëjnë rrezik potencial një pjesë e këtyre le të themi refugjatëve apo të huajve që qoftë vendosin të qëndrojnë në vendin ton apo qoftë ta përdorin vendin ton si një rrugë kalimi për në perëndim? Duhen marrë masa konkrete ndaj tyre për të ruajtur, pra popullsinë shqiptare në mënyrë që të mos kemi as përplasje, as akte të ndryshme të pahishme në më të paktën e rasteve. Duhet ekzistojë të paktën së pari një studim i tillë mbi të cilën të ndërtohet edhe një strategji më pas, duke qenë se po shndrohet në një problem goxha evident. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Unë do t'i kisha klasifikuar në tri kategori këto personat që për një arsye ose për një tjetër ndodhen në territorin e Shqipërisë. Zakonisht të gjithë këta që kalojnë në Shqipëri duhen të përdorin Shqipërinë si vend tranzit. Pra nuk na rezulton që këta e dëshirojnë Shqipërinë si destinacion përfundimtar. Por, si që thasht, në tri kategori mund t'i vlerësoshim. Njëra, dhe besoj më e gjera për tyre, është kategoria e tyre personave që janë qytetarë, njerëz normal që për arsyet e tyre kanë rënë hall dhe kanë ngecur në Shqipëri me dëshirën që të vazhdojnë pecin akoma më tej në vendet e Evropës perëndimore. Nuk besoj që me këto do kishim ndonjë problem ne si popull. Por, sigurisht që strukturat policore të emigracionit kanë procedurat e tyre në bazë të ligjeve në fuqi, ligjeve të Shqipërisë dhe ligjeve ndërkombëtare. Dy kategoritë e tjera mund të shikoja si problematike. Njërën për tyre nuk është se kemi parë akoma në Shqipëri dhe uroj që mos ta shohim kurrë. Cilën? Janë persona të ingranuar në strukturat terroriste, në zonat në luftim, kryesisht në Siri, në atë që ka qenë ISIS-i, dhe këto persona të kamufluar në identitetet e tjera ose me identitet të fshehur, përveç rrugëve të tjera, mund të zgjedhin edhe Shqipërinë si vend tranziti për në Evropën perëndimore. Më fali vetëm një ndërhyrje të shkurtër, ju lutem zoti Muzhashi, pikërisht këtu. Nëse kemi parasysh një vend me madhësinë e Sirisë, që është një vend gjigant, mbi 80 milion banorë praktikisht, dhe vendet e tjera fqinje nga cilat ka refugjatë dhe prodhojnë fatkesisht çdo ditë refugjatë. Dhe faktin që as atje nuk ka një database nëse janë të ISIS-it, apo të grupeve të tjera ndërluftuese, apo civil, apo gjithçka tjetër. Si mundet të arrim të kemi në një informacion të tillë në vendin tonë, ku kemi probleme vetë me popullatën tonë, nëse janë apo jo luftëtar, apo kanë aftësi të tilla? Po, a kuptoj. Fale. Dhe të qoftë. Pra, pavarësisht se nuk i kemi të gjithë të ardhurit vetëm nga Siria apo zonat fqinjë me të, në zonat të luftimeve, pa neve kemi, besoj unë, një pjesë të tranzitorve, i kemi edhe nga vendet Afrikës Veriut. Po, kemi Algjerin, për shumë, rastin në fjali, dhe të themi këti zotit, Hamza Marina është një Algjerian. Pikërisht. Për të këtër pyrje specifikit Flavius, është e vështirë që të identifikohen 100% të tjilë persona, për arsye që ju përmendu. Me gjitha të mendoj që edhe në vendin e origjinës, edhe në vendet e tranzitit, që është Turqia, apo vendet të tjera, ka filluar gjithsesi, ose duhet ketë një database të përafër të këtyre personave, dhe shërbimet përkatëse janë në kontakt me shërbimet tona dhe gjithsesi një numër i këtyre personave ka mundësi që të identifikohen në këtë mënyrë. Me gjitha të ju thash që këto janë një kategori njerëzish të cilët unë shpresoj që mos zgjedhin Shqipërinë si destinacion të tyre për dy arsye. Qoftë për tranzit, po qoftë edhe si vend i le të themi ku ato mund të dëshirojnë, të kryejnë, le të themi, akte terroriste. Përgjithsisht gjithashtu, kemi vënë gjatë këtyre viteve që të tilla akte, faktikisht, kanë ndodhur në vendet e Evropës perëndimore, ku ose uqit e vetmuar, ose personat organizuar në vendet ku kanë ndodhur veprat penale, pra në Belgjikë, apo në Francë, apo në vendet tjera, i kanë kryer këto akte terroriste, por nuk përjashtohet mundësia, pra rreziku, që edhe persona që shkëputen nga Siria,
apo nga Iraku Veriori, të le themi të angazhohen ose të nisen në një qëllim specifik për këtë punë, pavarësisht se tash si RA, si struktur. Ndarja e tretë, ndarja e tretë. Kategoria e tretë. Për sa i përket kësaj ndarje, do të mbështetemi le të themi në radhë para strukturave të zbatimit të ligjit shqiptare, shërbimit informativ dhe strukturave policore, të cilat janë ato pasore gjyqi që duhet të angazhohen me këto. Por gjithashtu edhe aksionin qytetar nuk mund ta përjashtojmë. Pra duhet që qytetarët tanë të jenë vigjilent për sjellje të cilat mund të identifikojnë le të themi këta persona në këtë kategori që është për mendimin tim kategori e rrezikshme, goxha e rrezikshme. E kuptoj. Nëse më lejoni një takim të shkurtër me kolegët tona Sidorela edhe Glidona. Nëse nuk janë, le të themi, ish luftëtar apo palë ndër luftuese, jo vetëm të ISIS, por të çdo lloj grupimi, por janë thjesht qytetar dhe allergjit të ngecur në Shqipëri. Duket se dëshpërimi i tyre edhe i detyron, ndoshta edhe do t'i mirëkuptojmë drejt akteve të tilla, edhe pse një pjesë syresh dukshëm janë konsumator të lëndëve alkolike dhe narkotike. Çfarë qasje ka policia përveç bllokimit dhe arrestimit të qytetarëve që organizojnë apo lehtësojnë trafikun e këtyre qenieve njerëzore ndaj veprave që ato bëjnë më pas nëpër qytetet e Shqipërisë? Si Dorela e para. Në fakt, për sa i përket... Nuk e dini nëse kemi kolegen ton, por mund ta fillojmë edhe me Glidonën. Këtë të gjithë personave të me jetë... Apo e kemi. Dakor, fillojmë me Glidonën. Atëherë, Flavio, duhet teksuar diçka që për sa i përket personave cilët dyshohet ose janë kapur në raste flagrante të përfshirë në ngjarje kriminale, të paktën deri në këtë moment, fatmirësisht janë ngjarje kriminale. Kriminale të cilat janë të një kalibri vogël me vetë disa vepra penale të cilat le të themi nuk është se dënohen në masë dhe ka problematika të mëdha. Ajo që duhet theksuar nga ana tjetër është që policia në një farë mënyrë ka totalisht të pamundur t'i mbajë nën kontroll këta persona. Kemi pasur raste ku qytetarët të cilët i kanë shtëpi pranë kampit të Babrojit ankoheshin për grabitje. Është e pamundur gjithë këtë fluks të madh emigrantësh të cilët po vinë në vendin tonë t'i menaxhosh së gjithë apo t'i mbash nën kontroll. Pjesa më e madhe e tyre nuk pranojnë që të shkojnë as të qëndrojnë në kamp. Disa prej tyre janë ankuar shpeshherë qoftë edhe nëpër media që kanë kushte të fshija në kamp edhe nuk mund të qëndrojnë, janë të keq ushqyer ndërkohë që dalin në rrugë. Pjesa më e madhe lypin, vjedhin celular, grabisin çanta, bëjnë vepra nga më të ndryshmet dhe policia e ka totalisht të pamundur të identifikojë. Ka pasur raste të pafundme ku ata janë denoncuar aty për aty dhe me të mbritur forcat policore sepse për fatin e keq të policisë dhe për fatin e mirë në thonjza të personave të cilët përfshihen në këta krime, ato e njohin Tiranën shumë mirë se sa unë ti apo dhe një qytetar tjetër shqiptar i cili ka mësuar dhe di rrugët kryesore apo rrugica të ndajjes. Si kanë që kanë Glidona një njohje të tillë të rrugëve të Tiranës? Pse? Sepse ata janë gjithë ditën në lëvizje. Ata gjithë ditën lëvizin, gjithë ditën kërkojnë lëmosh qytetarëve të ndryshëm dhe në momentin që nuk plotësojnë dot dëshirat e tyre dhe nevojat e tyre apo nuk gjejnë dot rrugën e kalimit për t'u larguar drejt vendeve të Bashkimit Evropian, ashtu siç e kanë pasur synimin, ose nuk kanë më para për të paguar trafikantin i cili do t'i nxirrte jashtë Shqipërisë, pasi duhet theksuar që 99% e tyre nuk vijnë për të qëndruar në Shqipëri. Pjesa më e madhe, të gjithë pjesa tjetër tentojnë të kalojnë drejt vendeve të Bashkimit Evropian.